Në shpik së kapitullu i parë. Shteti demokratik ja ky është. Ky është dyra e shtetit demokratik. Kom shtim o muke. Hape pak rrugës do kalojnë zonja, se do kalojnë do mesin tuaj. Hape rrugën, do kalojnë zonja. Qam shikon ashtu? Hape rrugën, hape rrugën. Hape rrugën, do kalojnë zonja. Nuk do kalojnë mesin tuaj zonja. Hape rrugën, do kalojnë. Hape rrugën, do kalojnë. Hape rrugën ti mos, do kalojnë zonja. Ku do kalojnë, mesin do kalojnë. Të vërtetët e opozitës, parlament, një loj si në Korenë e Veriut, ka vendosur klonin me gjemba dhe vendos përdor këta gardistët tu për të përballur me popull.